Zoti është bashkë me ne. Bisedo me të. Ai është ngjallja dhe jeta. Ai është drita e botës. Ai është fillimi dhe mbarimi. Ai është udha e vërteta dhe jeta. Radio Ngjallja FM 88.5 MHz. Ju luta Perëndis të më largoj zakonin. Perëndia tha jo. Nuk më takon mua të largoj zakonin. Ti vetë duhet të heqësh dorë prej ti. Ju luta Perëndis të më jap durim. Perëndia tha jo. Durimi është fryti i mundimeve. Nuk jepet, mësohet. Ju luta Perëndis të më jap gëzim. Perëndia tha jo. Unë të jap bekime. Gëzimi varet nga ti. Ju luta Perëndis të ma largoj dhimbje. Perëndia tha jo. Vuajtje të largojnë nga përkujdesjet e botës dhe të sjellin më afër meje. Ju luta Perëndis të mi jap të gjitha gjërat që të kënaqem në jetë. Perëndia tha jo. Do të jap jetë që ti të kënaqesh me të gjitha gjërat. Ju luta Perëndis të më rrit shpirtërisht. Perëndia tha jo, ti duhet të rritesh vetë, unë do të të ndihmoj të jesh i frytshëm. Ju luta Perëndis të më ndihmoj të dua të tjerët, aq sa ai më do mua. Perëndia tha, ah po, më në fund e kuptove thelbin. Pra të dashur miq, le të lutemi që të jemi të bashkuar, të jemi gjithmonë gjymtyr të Perëndis. O Zot Jesu Krisht, qingji i Perëndis, që ngritë mbi vete mëkatin e botës, që me ngjitje në Golgotha, na çlirove prej mallkimit të ligjit dhe restaurove shëmbulltyrën tënde të rënë, që shtrive duart e përmbikulluar ambi kryqin, duke i bashkuar në të bit e shpërndar të Perëndis, dhe që në zbritjen e shpirtit të të rëshenjë, i thirre të gjithë njerëzit në bashkim. Ti që je shkëlqimi i atit, përpara se të shkoje te vepra e madhe dhe e shenjtëruar për shpëtimin e botës, ju lutë atit tënd, që të gjithë të jenë një, ashtu si ti je me atin dhe me shpirtin e shenjtë. Dhurona edhe ne hirin dhe urtësona që çdo ditë të përmbushim këtë urdhërim dhe jep na fuqim që të përpiqemi për të arritur atë dashuri që ti na urdhërove duke thënë: të doni njëri tjetrin si unë ju desha ju. Me anën e Shpirtit të Shenjtë, jep na fuqin të përulin veten tonë përpara njëri tjetrit. Të ndërgjegjësohemi se ai që ka dashuri më shumë e përul më shumë veten e tij. Mësona të lutemi për njëri tjetrin, të ngre me durim barët e njëri tjetrit dhe bashkona në lidhjen e pathyeshme të dashuris, duke na dhuruar që të shikojmë të çdo vëlla dhe motër shëmbulltyrën e lavdisate të patregueshme. Po, o Zot, bëna me të vërtet një familje, duke jetuar me një zemër, me një vullnet, me një dashuri të vetme, si njëri i vetëm, si pas këshillës sate të përjetëshme që i dhe Adamit të parëlindur. Mbushi zemra tona me frymën e frikës sate të shenjtë dhe uratet e mëmë sate të tërshenjtë të parërendësit tënd Johan, të shën Vlashit, të shën Astit, Peshkopit të Durrësit, të shën Kozmajt të Kolkondasit dhe të gjithë shenjtorve të tu, na mbulofshin gjithnjë duke na bekuar dhe mbrojtur të gjithve ne, duke na ruajtur nga mendimet e dëmshme, nga fjalët e pahishme dhe hovet të zemrës,
që mund të shkatërojnë paqen dhe mirëkuptimin, që kjo familja jonë e vogël të ndërtohet mbi shkëmbin e urdhërimeve të tua angjëllore, si vend lutjeje, shenjtërimi dhe shpëtimi për ne dhe për të gjithë sa na porositën të lutemi për ta. Për vëllezrit tanë që përpiqen dhe që janë në mundime, që të gjithë të gjejnë prehje tek ti, Perëndia ynë i përulur dhe i dëruar, tani e për herë e në jetë të jetë. Shkrimi i shenjtë na mëson: duaje të afërmin tënd si veten tënde. Më në fund, o vëllezër, gëzohuni, përsosuni, ngushëllohuni, jeni të një mendje, jetoni në paqe, dhe Perëndia i dashurisë dhe i paqes do të jetë me ju. Mbahuni në dashurinë e Perëndisë, duke pritur mëshirën e Zotit tonë Jesu Krisht për jetën e përjetshme. Zoti është bashkë me ne. Bisedo me të. Ai është ngjallja dhe jeta. Ai është drita e botës. Ai është fillimi dhe mbarimi. Ai është udha e vërteta dhe jeta. Radio Ngjallja FM 88.5 MHz.